Për shëndetje, sot do të flasim për lazerin fraksional, jo ablativ, diod 1450 nanometer, është lazer i kandeles, përdoret kryesisht për aknet, shenjat e akneve dhe rrudat fine. Si princip, lazeri në përmjet që lizës target në të rast që ka ujë, bëhet vaporizimi dhe në përmjet avullimit të ujë, gjëndra e yndyrës zvoglojt, minimizojt dhe automatikisht përmirsojnë puçat dhe në përmjet nxehtësisë lazer stimulojnë qeliza fibroblaste për të krijuar kolagjenin e ri dhe për të zvendësuar shonjat e akneve apo për të rimodeluar rrudat fine. Si protokoll, zakonisht duhen 4 seanca, por në rast të kur shonjat janë shumë të thella dhe rrudat ka nevojë më tepër, bëhen deri në 8 seanca një herë në muaj. Dhe pas seancave shikojnë ndryshimet jashtëzakonshme. Në rastet kur tek shenjat e akne ka nevojë për trajtime të mëtejshme, ne bëjmë dhe trajtime të kombinuara. Ky lloj lazeri nuk shkakton rrjepje të lëkurës, ndërkohë që ju bëni trajtimin, ju mund të vazhdoni jetën normale pa u influencuar pra dhe pa ndëtur në shtëpi.